Shkarkimet nga Vettingu dhe dorëheqjet, rrezikojnë të vënë drynin edhe gjykatës kundër krimit dhe korripcionit. Kjo gjykatë, e cila është pjesë institucioneve të reformës në drejtësi, nga 16 gjyqtar, aktualisht ka vetëm 9 në detyrë, ndërsa më i fundi që ka dhënë dorëheqjen është gjyqtari Fran Prendi. Së fundmi, kjo gjykatë është prekur edhe nga pandemia COVID-19, ku nga 9 gjyqtar në detyrë janë vetëm 7, pasi dy kolegë të tyre janë duke kuruar njëri në Turqi e tjetri në Shqipëri si të prekur me koronavirus. Kjo situatë ka shqetësuar jo pak edhe Këshillin e Lartë Gjyqësor, i cili në pamundësi të një zgjidhje i bën thirrje gjyqtarëve të interesuar të aplikojnë në skemën e delegimit. Cilido gjyqtar që do të pranojë të delegohet për të shqyrtuar dosjet e nxehta të korrupsionit, më parë do të duhet të jap pëlqimin për të qenë monitoruar ai dhe familja e tij për komunikimet elektronike dhe llogaritë bankare. Gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit është ish gjykata krimeve të rënda, e cila ka nisur të funksionuari në vitin 2004. Aktualisht kjo gjykatë ka kompetencë për krimet e zyrtarëve të përfshirë në korrupsion, grupet kriminale të pastrimit të parave, narkotrafikut, emigrantëve të palishëm, si dhe akteve terroriste.